Un pyetje ty, ha? Po. Nëse pyeti po dënim. Ti do të thënë vërtet a dënim? Jo, ne dënim. Pyetje po dënim. A ne jo ne dënim. Ja, da, da, da. Po sot më shtimë mos dënim. Ja, ti do të na asë me ti. Mo të vërgjish. Po jo, do të thotë ama ai do të më vërgjish. Po do të thotë. Ka zënë puna e dinë autë të çish. Po puna. Dinë autë. Nuk shtyt çet. Vez di sa vetë se çur sabatet mi. Ma çal biosi. Ti shka, si kam punë mirë. Faleminderit. Kush kam na djumë? Çau na djumë. Ju vesh tiranë. Ndjeta janë të paçtë. Njëjtë. A po shasë i pa. Njëjtë shoj lehtë. Këtë mot ju pa. Ja, pat. Na ra. Kush ma koi noti o i tarti thati. Ajo se lehtë. Hajde ni pyetje Alvias ku. Alvias ti. Aha, kush unë me pyetje tani? Ti po. Kallzon Andrën e Arditit, si na ka më shumë kurioz. Ua ka kum kallzon Andrën e Arditit. Ma ki kallzon. Ua. Andrën Ardit. A le që të ekime ta? Veç pa thonë që edhe magi bon pjesë atë. Shumë pytje. Jo, një omë rëgëm po shumë kërë. Ajo, shumë pytje buma. Të kullë të kishë ju dishka ma shumë. Më në shmë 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 Ardi? Hajde. Do këtë ma shumë të qështë. Ma shumë të qështë. Ma kanë do shumë. Magi shkurtës. Magi shkurtës. E pytja vërtita dhe. Allah i le më zbani pytje rrët që të ujtë se gaz në bërë. Ja, s'po baj pytje ju. Për rrës di shka tjetër. Une kam një pytje shumë speciale. Për zbese që kam më mrau se jina keq. Në e gabim që të bërë. O kuku në sosi. Në gabim? Po, që ke bo, po, kështu ke të të një, pëse e bona. Pëse e bona? Po. Në përgjësi, po të tësë. Kështu e sa? Këm bo shumë gabime. Në e Greka, i nërvëzja? A i nërvëzja? Së po të shëtu anë, zë të zogën e shku nuk i e mirë, dhe anë është. Se këm pira ki. A, oke. Shumë i qëtë. Qëka. Oke. Më falë qëtë vita. A më apet. Ti ma të sa. E, ti. Shkja së përmë kërku folë. Njam, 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 njam. Pytje. Shkja së përmë kërku folë. Ti eshtë. Ha që pytje. Se përmë kërku. Njeri kërku folë, kërru gabim dhe shka. Se shkri gabim ku ju. I qika me kanë shkën mua beti ma shumë të. Me klin, të tash ku vëtë fundit me ty, me Elmedinën. Me krinë matë shumë. Po, me krinë matë shumë. Të shtërin krinë se të vynë tani, me na thonë. Unë edhe... Unë kam e pitë kështë një këmë prapë, pa e vërteta për svetë. Piti, piti, piti. Si po duke tani qezë vëndës papë? Kam janë të zënjë shpirë. Shumë sekletë. Shumë stresa. Në sekletë, stresë të lëtë. Asë jam bëthë, në më kanë qitë pe vejtë. Urafje. Më bërë që të banë e mirë, me të më bërë. Vërtet. A i bëllë i zubë për nëjëse? Më bëllë i zubë shumë, ama. Së më ka interesu. Së këmë gërë atë. Bravo, të uve. Të kërë. E vërteta për svetë. Të i tja. E pëse oa në shqyre që shë një unë shbës oke. Në zgaba, ju më shakam. E shumë, apë të me ta një du? Si po të... Si dhe marë, me bom me bona i pytje të si. Jo, e shumë, pytje. Pytje, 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 pytje. Apo do pytje, apo s'pytje dhe me ndoje mirë. Po i të mirë, nuk e... Apo do s'pytje. Ajt pyetje. Pyetje ti e di çfarë pyetje do të bëj. Sfit, sfit. Okej, për çfarë foje këtë? Okej, për çfarë foje këtë? Jo. Po. Po, çfarë? Po, çfarë? Po, dhe për çfarë foje ti? Për çfarë foje më thash, nuk thash puthën faqe? Për çfarë foje më thash? Po. Na ç'është i marrë. Po, çfarë? Po, çfarë? Mal diskutoj. Pyetja sfit.